Sot ishim këtu te Komuniteti Musliman për t'i uru, gëzuar dhe për të thonë që Zoti ju pranoft sakrificën dhe lutjet gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. Normalisht ne si pushtet lokal dhe institucionet e tjera që jemi këtu, jemi të përfshirë, kemi qenë të përfshirë. Normalisht e kemi ndjekë me shumë pozitivitet gjithë thesurinë e muajit të Ramazanit, haxherimin e shumë besimtarve. Ne shpresojmë se këto festa gjithmonë sillin më shumë mirësi, më shumë dashuri, më shumë unitet dhe normalisht jo vetëm i mbështesim, po dhe i inkurajojmë, jemi bashkë me ta për shkak të bashkëtesës fantastike që ka gjithë Shqipëria, po në veçanti Lezha. Ne jemi pjesë e këtyre festave dhe festojmë së bashku dhe dhe vazhdojmë festojmë së bashku. Dhe me këtë ditë ju uroj të gjithë besimtarëve të besimit islam, gëzuar mbarësi i shnet, gjithë shkat mirë që ju do zemë. Gëzuar festën e madhe të Bajramit, urime për gjithë besimtarët musliman të Lezhës dhe gjithë Shqipërisë. Shpresojmë që Allahu i plot fuqishëm t'i ketë pranuar lutjet, sakrificat dhe gjithçka nga besimtarët e mirë. Gëzuar edhe një herë, mbarësirë.